Informativ në Report Televizion titujt kryesor. Vëllezërit artistet Monde e Robert Budina rezultojnë pozitiv me COVID-19. Dy përfaqësuesit Aleancës për teatrin që javët e fundit kanë shkuar në disa qytete për peticionin e teatrit, kanë takuar mira njerëz në shumicën e aktiviteteve pa maska. Reagon Rama, virusi po përfiton nga neglizhenca. 4 vdekje nga COVID në 24 orët e fundit, ndërkohë që shënohen 50 raste të reja, rritet numri të shtruarve tek infektivi, mbyllet kopshti në Vlorë, kuzhinieria u infektua nga bashkëshorti. Pas Turqisë dhe Kosova vendos mbajtjen me detyrim të maskave në ambientet publike pas rritjes së numrit të infektuarve me COVID, e njëjta situatë alarmante edhe në Shqipëri, por ende asnjë vendim për maskat me detyrim. Report Televizion zbardhë ekskluzivisht një draft të Ministrisë së Brendshme përmes të cilit ish punonjësit e policisë mund të pajisen me armë dhe mund t'i mbajnë ato edhe jashtë banesës. Policia zbulon në Yllshek një bazë me arsenal armësh për bandat kriminale, armative dyshohet se përdoren për vrasjet me pagesë. Pronari i banesës, autori i sulmit me armë ndaj kompleksit e Eiffel në autostradë, Miki Ervis Martinajt dhe ish polici të vrarë Santiago Malko. Një arrestuar si bashkëpunëtor në vrasjen e hekur ambillës, 22 vjeçari Sebastian Mali mohon gjithçka duke thënë se ishte te Komuna e Parisit për takuar një vajzë në një qendër tregtare. Ende në kërkim daja e tij Viktor Marku dyshohet autori i atentatit për hakmarrje. Nga një investigim i Report Televizion zbulohet se ushtarët politik të Sali Berishës i vendosën emrin e Bashkim Gazetetes, ish kreu të Shikut, famkeq, një rrugë në Kamës, relacionin e bëri Rilindja Demokratike, instrumenti mediatik i Berishës. Hapet gara ndërkombëtare për projektin e tunelit të Llogaras, kryeministri Edi Rama tha se këtë vepër do ta ndërtojë vetë shteti dhe rruga e re Orikun Palas do të përshkohet vetëm në 10 minuta. Shoqata e transportit publik që nuk u la sot të protestonte për shkak të masave anti-Covid lajmëroi se nuk do të rifillojë punën të hënën me argumentin se nuk janë plotësuar kërkesat e tyre ekonomike nga qeveria. Jemi bashkë në edicionin qendror informativ të nderuar teleshikues, do shkojmë drejt për së drejti në këtë momente në një komunikim të drejt për drejt me gazetaren ton Daniela Maloku. Mësohet se në një takim për 20 minutash ndodhet kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha me ambasadorin e SBA-s në vendin ton në Jurikim. Shkojmë drejt për së drejti nga rezidenca e SBA-s në vendin ton. Daniela, të përshëndes. Migina, përshëndetje, ashtu sikurse e theksove dhe ti, ka rreth 30 minuta që kryedemokrati Basha po zhvillon një takim me ambasadoren e Shteteve të Bashkuara, zonjën Jurikim, në rezidencën amerikane. Në fakt, kur u duk se roli i ambasadorëve për të bindur opozitën jashtë parlamentare për sa i përket reformës zgjedhore do të mbyllej me dakursimin e draftit të 5 qershorit, pra i cili u dakurcua dhe në cilin u hodhën edhe firmat e dy përfaqësuesve të opozitës jashtë parlamentare, zotit Bylyk Bashi dhe zotit Petrit Vasili, duket se negociatat për ngërçin ku ka mbetur pra pikërisht edhe, le të themi kështu, hartimi i draftit përfundimtar vijon. Kujtoj se gjatë paraditës së sotme në fakt ka qenë edhe përfaqësuesi i ambasadës amerikane, i cili ka zhvilluar një takim edhe me deputet dhe përfaqësues të opozitës brenda parlamentit, pra opozitës së re, ndërkohë që ky takim vjen pas takimeve të njëpasnjëshme edhe më herët të ambasadores së SBA-s, por edhe ambasadorëve të tjerë të vendeve të Bashkimit Evropian, por jo vetëm në Shqipëri, për të dakorcuar kështu edhe për të patur një rezultat final të reformës zgjedhore. Takimi vijon, nuk dihet nëse është vetëm çështja e reformës zgjedhore temë diskutimi të ditës sotme, pra mes ambasadores së SBA-s dhe zotit Lulzim Basha, megjithatë pritej që në vijim të mësojmë edhe detaje të tjera rreth këtij takimi. Ndërkohë, Daniela, kemi edhe një qëndrim tjetër, të paktën nga ana e Partisë Socialiste dhe kreut të kësaj force politike, kryeministrit zotit Edi Rama, i cili ka thënë se marrëveshjet nuk duhet të ndodhin dhe të realizohen pikërisht në strehat ambasadave, por pikërisht në tryezat politike, që ne vetë duhet i kemi të marrur avesh me njëri tjetrin, ndërsa shohim tashmë kryedemokratin që shkon në këtë rezidencë edhe mbase negocion për ndonjë pikë të marrëveshjes. Kemi parasysh këtu edhe atë se çfarë deklaroi kryeministri Edi Rama gjatë ditës së dieshme në parlament, kur tha se vetëm një fije peri e ndan në grisjen e marrëveshjes. Ndërkohë, parashikohet që të kemi një rezultat pozitiv nga ky takim?
Është e vërtet, Migena, në fakt më duhet të rikujtoj që kryeministri Edi Rama ka përsëritur se marrëveshja tashmë duhet të kryen nga vetë palët politike dhe se nuk ka nevojë për ndërhyrjen e ambasadorëve. Kujtojmë këtu edhe deklaratët e ditës së dieshme në parlament. Ndërkohë një kërcënim, le të themi kështu, ka ardhur edhe për opozitën jashtë parlamentare nga vetë zoti Rama, i cili ka thënë se vetëm një fije i ndan nga grisja e kësaj marrëveshje, pra nëse opozita jashtë parlamentare do të vijonte sipas kreut të qeverisë të sillte propozime të cilat nuk janë të arsyeshme, le të themi kështu. Ndërkohë që fill pas kësaj deklarate, pra një ditë më pas, vjen edhe takimi i kryedemokratit zoti Lulzim Basha me ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonjën Yuri Kim, mbase për të rikonfirmuar kështu një garanci për sa i përket draftit që u dakorcua mbrëmjen e 5 qershorit. Daniela, të falenderoj për këtë komunikim që patëm drejt për së drejti. Sigurisht nëse do të ketë zhvillime të reja në lidhje me këtë takim, do të jemi edhe bashkë në edicionin informativ të orës 18. Falenderoj, Daniela. Kështu, drejt për së drejti nga rezidenca e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin ton, ishim në këtë komunikim të drejt për drejt me gazetarin ton Daniela Maloko. Ka një takim atje mes kryedemokratit Lulzim Basha dhe zonjës Yuri Kim, të shohim nëse bëhet fjalë për ndonjë negociat mundshme në lidhje me reformën zgjedhore. Mirë, do të vi në studio. Do të bisedojmë në këtë momente me gazetarin ton, Elton Qyno. Përshëndetje, mirë se ke ardhur, Elton. Dhe do të flasim pikërisht për arsenalin e armëve i cili është zbuluar gjatë ditës së sotme në zonën e Yrshekut. Nuk janë pak, janë 20 armë të rënda, po ashtu edhe një snajper, gjithsesi detajet tjera nëse ke do të na i thuash. Si ura në gjurmët e zbulimit të këtij arsenali, Qyno? Në fakt është një hetim që është nisur 4 apo 5 ditë më përpara nga prokuroria dhe policia e Tiranës. Është një sër veprime hetimore duke filluar nga përgjigje dhe vëzhgimi i personave të dyshuar si pjesëmarrës në goditjen me armë të kompleksit apo të hotelit e Eiffel në zonën e Yrshekut dhe më konkretisht një pronë që administrohet nga Enver Çavushi dhe duke parë mos bashkëpunimin e këtij personazhi dhe duke parë që ky personazh ka dashur që ta fshehë ngjarjen duke treguar jo vetëm mos interesin e tij për të zbardhur çështjen nga ana e policisë, por nga ana tjetër ky person ka deklaruar që mbase atentatorët kanë gabuar në shënjesën e tyre dhe ka lënë të kuptohet që ai ka pasur dieni se kush mund ta kishte qelluar dhe menjëherë janë filluar të vijnë në përgjigje numrat e telefonit jo vetëm të Enver Çavushit, por edhe të personave kontingjent kriminal që veprojnë në këtë zonë, në zonën e Yrshekut dhe në zonën e Yzberisit dhe më tej është marrë informacion se pikërisht personat që dyshohesin se kanë qelluar kompleksin Eiffel ishin Gëzim Haroku edhe Erigjes Mihasi. Në fakt, Erigjes Mihasi është një personazh mjaft i njohur edhe për policinë, por edhe për mediat, pasi është një personazh që njihet për lidhjet e tij me botën e krimit. 11 muaj më përpara ishte liruar nga gjykata e Gjirokastrës për akuzën e një grabitjes me armë, pasi ishte shpallur i pafajshëm dhe pasi ka dalë 11 muaj nga burgu, sërish ai është vënë në kërkim nga ana e policisë të Tiranës, ku tashmë kërkohet për goditje me armë dhe mbajtje pa leje të armëve apo të një arsenali shumë të madh. Faktikisht është Mihasi përfaqëson një krah kriminal në qytetin e Tiranës, ka njohje dhe lidhje shoqërore shumë të ngushta me ish efektivin e policisë Santiago Malko i ekzekutuar në zonën e Porcelanit në kryeqytet. Sigurisht që ka njohje edhe me biznesmenin e njohur të lojrave të fatit Ervis Martinaj në Tiranë, por edhe jo vetëm, por fakti që ai është përfshirë në këtë ngjarje e ka çuar policinë dhe prokurorinë që të krijojë bindje të forta se ai është autori kryesor i atentatit me armë ndaj Enver Çavushit. Në fakt, Enver Çavushi dhe Erigjes Mihasi rezultojnë që kanë njohje me njëri tjetrin, kanë qenë shok më përpara, por si pasojë e konflikteve që mund të ketë lindur qoftë edhe për pazaret e mundshme, por qoftë edhe për 1001 arsye të tjera që ata vetë mund t'i dinë më mirë, kanë sjellë dhe përplasjet apo fërkimet e para duke ardhur deri në këtë moment ku janë përdorur dhe goditjet me armë. Faktikisht
deri në këto momente kemi 2 persona që janë identifikuar, por që dyshohen edhe persona të tjerë që kanë ndihmuar në grumbullimin e një arsenali të madh armësh, pasi nuk kemi vetëm automatik një sniper, pavarësisht se është një sniper i vjetër i prodhimit sovjetik. Kemi edhe mitralos. Kemi mitralos, po ashtu, një mitralos Gulinov, po kemi edhe një arsenal të madh municiones, si fishek dhe granata dore, të cilat mund të përdoren, po qoftë edhe sasi të madhe tritolit, të cilat mund të përdoren apo që mund të jenë përdorur në atentate të ndryshme në Tiranë dhe në Laç, në Durrës, në Shkodër dhe kudo ku krimi ka ekspozuar forcën e tij. Por që deri në të fazë kemi vetëm një person të arrestuar, i cili është Gëzim Haruku. Ky njeri ishte, nuk është se ka në databezën e tij të dhëna kriminale për sa i përket dënimeve nga gjykata apo shoqërime me polici, por fakti që ai ka pranuar që banesën e tij ta kthejë në një bazë të municioneve, le të themi kështu, po, armëve, të grumbullimit të armëve luftarake, të cilat kanë shërbyer për një segment caktuar të krimit të organizuar në Tiranë, e bën atë të identifikuar se çfarë linje përfaqëson ai në qytetin e Tiranës, për sa i përket veprimtarisë kriminale, por edhe e bën atë tashmë të cënueshëm për sa i përket veprimeve hetimore që të kryej prokuroria dhe më pas dërgimin e çështjes në gjykatë, ku dhe pritet që të dënohet për më tepër se 5 vite burg, pasi tashmë edhe marshi i dënimit, qoftë minimal, por dhe marshi i dënimit maksimal në vepra penale të mbajtjes pa leje të armëve luftarake është rritur që nga periudha e vitit 2018 dhe në vazhdim. Por fakti që ky njeri ka pranuar që banesën e tij ta kthejë në një bazë luftarake të mbledhjes apo të akumulimit të municioneve dhe armëve, dhe duke parë edhe faktin që nuk është i përzier apo i përfshirë në vepra të ndryshme penale, më le të dyshojnë që këtë e ka bërë për qëllime përfitimi, pasi në një njeri që nuk është i përfshirë, qoftë në veprimtari kriminale, por dhe nuk është i cënuar ndonjëherë nga ana e policisë për krime të ndryshme penale, sigurisht që dyshimi i policisë dhe strukturave të inteligjente të hetimit të krimit ka qenë shumë i pakët, dyshimi mbi të, se pikërisht në banesën e tij mund të kishte një sasi kaq të madhe armësh. Banesa ndërkohë, qyno, ka qenë e braktisur, ka qenë e përshtatur në magazin, çfarë në fakt nuk janë gjetur në dhomën e gjumit, as në kuzhinë armët, kanë gjetur në një depo ku Gëzim Haruku mbante orientitet e vjetra të shtëpisë, dhe pikërisht në këtë depo janë gjetur, por fakti që depoja është pjesë e banesës ku jeton dhe familja Haruku, padyshim që e implikon këtë personazh dhe padyshim që ai menjëherë është arrestuar nga policia. Nuk ka pasur rezistencë për arrestimin e tij, pasi fillimisht ai ka pretenduar që nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen, pasi dyshimi i parë i policisë ka qenë për pjesëmarrje në goditjen me armë të kompleksit e Eiffel në Jyshek, por pavarësisht se ai është përpjekur dhe është provatur që të bëj pjesën e mbrojtjes së tij, policia ka ushtruar kontrollet dhe pas kontrollit fizik të banesës, atëherë në është gjetur dhe arsenali i armëve që tashmë e kemi parë dhe në pamjet filmike që kemi transmetuar. Ndërkohë, që ti the që policia dyshon që këto armë mund të jenë përdorur edhe në ngjarje kriminale. Kemi prova në lidhje me këtë dhe në cilat atentate konkretisht mund të jenë përdorur, pasi ka një numër vrasje shkollët e fundit që janë realizuar me ekzekutime. Vrasjet në Shqipëri të paktën në 6 muajt e fundit, në statistikat e mia janë rritur dhe kanë qenë të gjitha vrasjet tipike të tipit mafios, duke filluar nga Shkodra edhe deri në zonën e Elbasanit ka pasur ekzekutime vërtet të egra, vërtet të mirë organizuara dhe që pjesa më e madhe e tyre nuk janë zbardhur nga ana e policisë. Në çdo moment tashmë duket qartë që ky arsenal i madh armësh nuk mund të përdoret as për tregti, por as edhe për muze, si thua në thonjza, por sigurisht që mund të përdoret dhe qëllimi i tyre është për të përdorur nga segmente të ndryshme kriminale për qëllimet e tyre, për ekzekutime dhe deri te presionet e mundshme apo deri te shkatërimit e pronave me eksploziv. Padyshim që të gjitha armët që janë në gjendje teknike, pune është urdhëruar nga ana e prokurorisë që të kryhen ekspertizat balistike në laborator dhe të cilësohen nëse ato kanë marrë pjesë në ngjarje tjetër të ndryshme që tashmë policia dhe prokuroria i kanë të skeduara, por që është ende herët të flitet për
çështje konkrete se në cilët ngjarje janë përdorur këto arma apo jo, sepse nga ekspertiza mund të rezultojë që asnjëra nga këto armë mund mos jetë përdorur, pasi po të shohim edhe dinamikën e krimeve që kanë ndodhur këto 6 muajt e fundit, pjesa më të madhe të autorëve policia nuk i ka arrestuar. Pra nuk ka mundur të identifikojë, por edhe pjesa më të madhe pas ndodhjes së ngjarjeve, armët janë gjetur në vendngjarje ose të djegura, ose nuk janë gjetur fare, që do të thotë që autorët, edhe pse i kanë përdorur armën, nuk e se i kanë mbajtur në përbanesa apo në bazat e tyre ku ata akumulojnë armatimin. Jo pasi në çdo moment, nëse ajo armë do të bie në dorën e policisë, ata e dinë shumë mirë që do t'i nështrohet një akt ekspertimi balistik dhe padyshim që shumë shpejt ata do identifikohen dhe do të marrën kusuret e tjera apo do të ngrihen akuza akoma më të rënda, të cilat ata i parashikojnë këto ngjarje dhe padyshim që armët i asgjësojnë, siç asgjësojnë viktimat e tyre, padyshim që asgjësojnë edhe armët, pasi arma në një krim është prova kryesore. Ndërkohë, ku është përqendruar puna e grupit hetimor në nisjen e këtyre hetimeve dhe ç'mund të themi në lidhje me to? E thash pak më përpara që zënafilla ishte pikërisht goditja me armë e kompleksit Eiffel në Shek. Kanë qenë përgjimet dhe dyshimet e policisë dhe prokurorisë duke filluar nga mos bashkëpunimi pronarit e Enver Çavushi për këtë ngjarje, duke treguar një alibi se autorët mund të kenë gabuar shënjestrën, por që gjithçka pas përgjimeve, por edhe vëzhgimeve në terren është arritur që të identifikohen personat e dyshuar, por edhe më tej gjatë kontrolleve të ushtruara është arritur të zbulohet baza e armatimit në Shek të Tiranës. Sigurisht që hetimet do të vazhdojnë edhe për raste të tjera, sigurisht që do të kemi edhe personat të tjerë nëse do të ekzistojnë provat në mundshme, apo nëse do të ketë vullnet nga ana e personit të arrestuar Gëzim Haruku për të bashkëpunuar dhe treguar nëse personat të tjerë kanë marrë pjesë në këtë atentat, apo nëse personat të tjerë kanë marrë pjesë për të grumbulluar këtë arsenal të madh armësh, pasi nuk është 1 ose 2 automatika apo 1 ose 2 granata dore, por janë më tepër se 15 apo 16 armësh, të cilat nuk mund të sjellë një person i vetëm në këtë bazë, por sigurisht që kanë bashkëpunuar paktën 3 ose 4 persona që të gjithë municion, por edhe të gjithë të sasitë të madhe armatimit ta grumbullojnë pikërisht në banesën e Gëzim Harukut me qëllim që të përdoren këto armë për çdo ngjarje të mundshme në Tiranë, por edhe në qytete të tjera. Por sigurisht këto armë tashmë janë marrë në dispozicion nga ana e policisë për të bërë edhe analizat që bëhen padyshim që policia ka pjesën e vet, prokuroria ka pjesën e vet tashmë, por të mos harrojmë që edhe krimi organizuar, por qoftë edhe ky fraksion apo ky grup kriminal që është i është zbuluar kjo bazë armatimi, padyshim që edhe ky grup kriminal tashmë që në këto momente që ne flasim, mos kujtoni se nuk është mobilizuar për të siguruar armatime të tjera në Shqipëri dhe për të fshehur ato në bazat e ndryshme, qoftë në Tiranë, po qoftë edhe jashtë Tiranës, me qëllim për të pasur arsenalin e tij të armatimit dhe për të reaguar në raste të emergjencë apo në raste për të ekzekutuar personat të ndryshëm në Tiranë dhe jo vetëm. Për të rikthyer pak tek atentati që i është bërë zotit Enver Çavushaj në kompleksin Eiffel, konkretisht atentat dhe arsyet nuk e dim, apo jo? Arsyet nuk dihen, dihet vetëm fakti që Enver Çavushaj, por edhe Rigers Mihasi kanë qenë shok të dy. Sigurisht që nuk dihen ende se cilët kanë qenë arsyet pse kjo miqësi ka patur precedent penal më përpara Enver Çavushaj? Në armiqësi, Enver Çavushaj është për dijenin e televizioneve është daja i Elton Deliut, i ekzekutuar në 2018, 27 dhjetor 2018 në banesën e tij në Tiranë. Sigurisht që Çavushaj ka pasur për sa i përket konflikteve me pronësinë, por edhe me trashëgiminë e familjes Deliu, pasi është një familje që ka pasur një jashtëzakonisht pasuri në Tiranë, dhe në to kushte jo vetëm që ka pasur biznese, por edhe ka pasur trashëgimi të mbartura nga nipi i tij. Sigurisht që është proceduar edhe për ngjarje të ndryshme penale në Tiranë, por fakti që është shpallur në kërkim shoku i tij Rigers Mihasi tregon qartë se
ngjarja për cilën ne po flasim, pra që ka ndodhur në datën 15 qershor, është pikërisht ngjarja për cilën edhe Erigec Mihasi është shpallur në kërkim, por që do jetë tashmë prokuroria dhe policia që do të përcaktojnë edhe motivin kryesor sepse është qelluar pikërisht kompleksi Eiffel në pronësitë të Enver Çavush. Që në të falenderoj shumë për gjithë informacionin që përcollëm në lidhje me këtë ngjarje dhe jo vetëm, por edhe me zbulim në arsenalit të armëve. Do të kalojmë në një lajm të fundit. Në fakt, të nderuar trashëgues, është arrestuar në Malë të Zi Viktor Marku, i cili është vllai i Prel Markut, i ekzekutuar nga hekura mbylla në vitin 2006. Për detajet më të ishme kam në një komunikim të drejt për drejt telefonik kolegun Merin Maçi. Po Merin. Tomikina, vetëm një orë më parë, policia Malazeze ka finalizuar arrestimin e Viktor Markut, të dyshuar kryesor për vrasjen e Kuran Billës mbrëmjen e 11 qershorit. Viktor Marku ishte shpallur në kërkim nga policia e shtetit si dyshuari kryesor dhe si person i cili mendohet të ketë qelluar në mënyrë direkte 40 vjeçarin e Kuran Billa duke ekzekutuar atë mbrëmjen e së enjtës në zonën e komunës së Parisit. Arrestimi i tij është bërë një orë më parë pas një flete kërkimi i cila është shpallur nga autoritetet shqiptare që ditën kur ka ndodhur atentati, pasi policia shqiptare ka shkuar aty në banesë dhe ku nuk e ka gjetur për t'i marrë një rrëfim sa i takon në djenis për ngjarjen. Më pas kanë qenë kamerat filmike ato që kanë fiksuar të gjithë momentin dhe që mendohet kanë fiksuar edhe autorin kryesor Viktor Markun, i cili mendohet të jetë edhe autori i vrasjes së Hekuran Billës për arsye të akmadhjes, pasi ai rezulton të jetë edhe vllai i Pret Markut të vrarë nga 40 vjeçari Hekuran Billa në 2006. Ndërkohë pritet që dorësimi i Markut i bëhet edhe autoriteteve policore shqiptare, apo jo Merin? Po Mingina, pas arrestimit, tashmë pritet që Viktor Marku i dorëzohet autoriteteve shqiptare për të përgjigjur të gjitha dyshimeve apo fakteve që ato kanë, që grupi hetimor ka patur në duar për ta fajsuar atë si autorin e ngjarjes dhe ekzekutimit mafioz të bërë ndaj Hekuran Billës, dhe ditën e nesërme ai pritet të dorëzohet policisë shqiptare në kufinë e Hanit të Hotit, ku më pas do përballet me drejtsinë sa i takon akuzave që janë ngritur për të, pasi vetëm një ditë më parë në prangat e policisë ka rënë nipi i tij, Sebastian Mali, i cili së bashku me të mendohet të kenë ngritur të gjithë të pritën dhe të gjithë atentatin ku mbeti i vrarë 40 vjeçari Hekuran Billa. Merin, të falenderoj për gjithë informacionin që përcolle, sigurisht në lidhje me të rejat më të fundit që mund të marrësh pasi jemi me lajmin e fundit dhe ato mund të përditësohen minut pas minute, do të kemi sërish lidhje bashkë në edicionin e lajmeve të orës 18. Ishim në këtë komunikim të drejt për drejt të ndëruar të rishikues me kolegun Merin Maçi, na përcolli atë që përbënde lajmin e fundit. Është arrestuar në Malë të Zi prej një ore Viktor Marku, vllai i Prel Markut, viktim e vitit 2006 nga Hekuran Billa, një ditë pasi është arrestuar edhe nipi i tyre Sebastian Mali, shka si duket organizimi ka quar edhe në pranga edhe Viktor Marku. Një hapësirë shumë e shkurtër publicitare në ndan bashkë, sigurisht për këto dhe të tjera informacioni ju mirë pres në edicionin e radhës. Red Helix Plus, produkti 100% natural për sëmundjet e artritit, osteoartritit dhe reumatizmës. Ka mbi 100 lloje të artritit dhe 1 në 3 persona në të gjithë botën janë të prekur nga këto kategori sëmundjesh. Nëse ju keni ndonjë nga simptomat e mëposhme, dhimbje të nyjeve e cila përkeqësohet kur lëvizni, kërcitje të nyjeve dhe ëndje të nyjeve, lëndime te sportistët, mungesë lëvizshmërie të nyjeve sidomos të kupave të gjunjve. Nxitoni të blini Red Helix Plus, i vetmi suplement 100% natural në trajtimin dhe kurimin e sëmundjeve të artritit, osteoartritit dhe reumatizmës. Tashmë formula e tij e avancuar dhe certifikuar në BE me alantoinën e kërmillit, e cila ripërtërin lëngun sinovial, duke sjellë përmirësim të dëmtimeve në ligamentet tuaja. Kërmilli është e vetmja gjallësë që ka aftësi të ripërtëri guaskën e vet. Fal proteinës së alantoinës, pikërisht kjo protein do të rikuperoj dëmtimin e kërcit tuaj. Blini tani një Red Helix Plus për vetëm 3.490 lek dhe përfitoni dhuratën e parë, aparatin kundër gërhitjes. Por nuk është një. Tani në paketimin e ri keni 2 antigërhitje, një për ju dhe për partnerin tuaj. Blini tani 2 Red Helix Plus për vetëm 5.990 lek dhe përfitoni dhuratën e parë në smartwatch model 115 Plus. Kompania Red Group sjell risi me kremin Lenuadol 10.
tashmë me një formul më të përqendruar fal nanoteknologjisë. Lenuadol 10, i përbër nga lulja e arnikës, e cila ka aftësi anti-inflamatore, dhe zhardhokët e bimës kthetra e djallit, e cila përthith lehtësisht lagështirën në trupin tuaj. Lenuadol 10, fal nanoteknologjisë, përthithet lehtësisht vetëm nga qelizat muskulare që janë të prekura, nga sëmundjet e artritit, osteoartritit dhe reumatizmës, nga dëmtimet të ndryshme sportive, nga spondilartroza, nga nervi shiatik, hernia diskale dhe borsiti. Aplikimi mbi shtresën e lëkurës ku ju ndjeni dhimbje dhe shqetësim, fal formulës më të përqendruar do të veprojë vetëm drejt qelizës që ka nevojë për rikuperim. Kjo sjell efekt më të menjëhershëm dhe të specifikuar. Blini tani Lenuadol 10 për vetëm 2490 lekë. Red Shop sjell në çdo dyqan gigantin Galeo. Kozmetika franceze tani është stacioni juaj në Red Shop. Linja kozmetike për mirëmbajtjen e fytyrës, ajo që ju ka munguar. Risi, kremi me qumshtin e gomaricës. Për më shumë informacion, na kontaktoni në 044 33 24 33. Na vizitoni në dyqanet Red Shop. Tashmë jemi me dyqan të ri në Kamës, 40 metra nga stacioni autobusëve Bulevardi Blu. Red Group, gjithmonë një zgjidhje për ju. Në Telekom, përsidhim smartphone-ët më të mirë të sezonit dhe kombinuar me planet A, i mundësojnë për ty në ulje ekskluzive. Zet Samsung Galaxy A20 për super selfies ose Samsung A30 me kamerë të trefisht, online ose në çdo dyqan Telekom. Pas ushqyerjes gjatë natës, stomaku i bebis tuaj zgjerohet. Por ndërsa flen, barku i tyre kontraktohet. Kjo mund të bëjë që disa pelena të zakonshme të kenë boshllëqe dhe rjedhje. Pelenat në formë mbathje Pampers Pants me 360 gradë futhitje që përshtatet me trupin, duke ndihmuar në parandalimin e boshllëqeve dhe rjedhjeve, për një gjumë të qetë gjatë natës. E dua barkun e vogël. Një Pampers i barabartë me një natë të thatë. Pipa kuj. Pipa kuj? Pipa kuj. Pipa kuj, pipa Dukat. Nga mali i qikës në Llogara dhe i pasur me magnez dhe kalcium, Dukat është mënyra natyrale për të qëndruar të shëndetshëm çdo ditë. Pipa kuj! Një shtet drejtohet nga ide. Ideti përkasin elitave. Elitat krijojnë universitete. Albanian University, aty ku fillojnë idet. Panten 3 Minute Miracle i transformon flokët e dëmtuar në të fortë dhe plot shkëlqim. Wow! Panten. Eja në Digitalb dhe shih përgjithmonë falas kanalet kombëtare, Top Channel, TV Klan, RTS, e gjithë kanalet e tjera shqiptare. Shio si kur më parë programet më të përzgjedhura në kanalet tematike të Digitalb. Me filma, dokumentar, seriale, muzik, telenovela ekskluzive, programe për fëmijë, si dhe futbollin elitar nga ligat evropiane. Falas edhe në paketën familjare. Merr gjithçka tani me dekoderin të 2D, si dhe 3 muaj abonim për vetëm 4440 lekë. Digital, pjesë e familjes. Ritakojemi së bashku të nderuar teleshikues në edicionin qendror informativ në Report Televizion në lajmet më kryesore veçojmë. Një ditë pasi kryeministri Rama tha se marrëveshja përzgjedhore është vetëm një fije perilar grisjes, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i shkon në rezidencë ambasadores amerikane Yuri Kim. Report Televizion ekskluzivisht mëson se palët patë një takim rreth 1 orë, ndërsa ka përfunduar në këtë moment ky takim.
Vëllezërit artistë Edmond e Robert Budina rezultojnë pozitiv me COVID-19. Dy përfaqësuesit e Aleancës për teatrin që javët e fundit kanë shkuar në disa qytete për peticionin e teatrit kanë takuar mijëra njerëz në shumicën e aktiviteteve pa maska. Reagonorama virusi po përfiton nga neglizhenca. 4 vdekje nga Covid në 24 orët e fundit, ndërkohë që shënohen 50 raste të reja. Rritet numri të shtruarve tek infektivi. Mbyllet kopshti në Vlorë, kuzhinieria u infektua nga bashkëshorti. Pas Turqisë dhe Kosova vendos mbajtjen me detyrim të maskave në ambientet publike pas rritjes së numrit të infektuarve me Covid, e njëjta situatë alarmante edhe në Shqipëri, por ende asnjë vendim për maskat me detyrim. Report Televizion dhe ekskluzivisht një draft të Ministrisë së Brendshme përmes të cilit ish punonjësit e policisë mund të pajisen me armë dhe mund t'i mbajnë ato edhe jashtë banesës. Policia zburon në Yllshek një bazë me arsenal armësh për bandat kriminale. Armatime dyshohese përdoren për vrasjet me pagesë. Pronari banesës, autori i sulmit me armë ndaj kompleksit e Eiffel në autostradë, Miki Ervis Martinajt dhe ish polici të vrarë Santiago Malko. Nga një investigim i Report Televizion zbulohet se ushtarët politik të Sali Berishës i vendosën emrin e Bashkim Gazetetes ish kreu të Shikut Famkeq një rrugë në Kamës. Relacionin e bëri Rilindja Demokratike instrumenti mediatik i Berishës. Hapet gara ndërkombëtare për projektin e tunelit të Llogaras. Kryeministri Rama tha se këtë vepër do ta ndërtojë vetë shteti dhe rruga e re Orikun Palas do të përshkohet në vetëm 10 minuta. Shoqata e transportit publik që nuk u la sot të protestonte për shkak të masave anti-Covid lajmëroi se nuk do të rifillojë punë të hënën me argumentin se nuk janë plotësuar kërkesat e tyre ekonomike nga qeveria. Do të trajtojmë gjërësisht tashmë zhvillimet e ditës përgatitur nga redaksia jonë Informacionit, por do ndalemi fillimisht në një komunikim të drejt për drejt telefonik me gazetaren ton Daniela Maloku, pikërisht në rezidencën e Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vendin ton, ku në këtë momente ka përfunduar një takim që kryedemokrati Lulzim Basha ka patur me zonjën Yuri Kim, ambasadoren e SBA-s. Daniela, të përshëndes. Po Migina, përshëndetje, në fakt ka zgjatur rreth një orë takimi i kryedemokratit Basha me ambasadoren e Shteteve të Bashkuara zonjën Yuri Kim, në fakt të nisur dhe referuar ngjarjeve më të rëndësishme politike në vend. Reforma zgjedhore vijon që të mbetet një pikë e nxehtë në cilën palët duhet të dakordësojnë edhe çështjet e fundit të mbetura, në fakt për të dakordësuar, siç është edhe çështja e përzgjedhjes së anëtarëve të KQZ-s. Ndërkohë, në një kohë pra kur edhe ambasadorët dhe roli i tyre dukej se kishte përfunduar në bindjen që duhet i bënin opozitës jashtë parlamentare, takimi i ditës sotme në fakt ka treguar të kundërtën, pasi zoti Basha ka zhvilluar një takim pikërisht me ambasadoren një ditë pas i pati edhe debate të nxehta në parlament, ku edhe kryeministri Rama tha se vetëm një fije do t'i ndante nga grisja e draftit të dakordsuar mbrëmjen e 5 qershorit. Ndërkohë kemi parë kështu një aktivizim të ambasadorëve në vendin ton, po ashtu edhe të zyrtarëve të tjerë të këtyre selive diplomatike. Kemi parë më herët gjatë ditës së sotme edhe një takim që Jan Crawford, shefi i zyrës politike të ambasadës SBA-s, ka patur me opozitën parlamentare, Danila. Po, pikërisht edhe opozita parlamentare ka zhvilluar një takim me përfaqësuesin e ambasadës amerikane. Duhet thënë se ky takim i opozitës parlamentare vjen pikërisht në kohën kur kjo e fundit ka, le të themi kështu, ka paralajmëruar se do të bojkotojë miratimin në parlament të reformës zgjedhore, pasi edhe ata kanë kërkesat e tyre, duke parashtruar kërkesat tilla si listat e hapura, por një çështje tjetër e diskutueshme është edhe heqja e koalicioneve parazgjedhore që kanë ngjallur debat në arenën politike në vend. Danila, të falenderoj shumë për informacionin që përsollen në këtë momente drejt për së drejti në edicionin tonë qendror informativ. Kështu ishi me kolegen Danila Maloku drejt për së drejti nga rezidenca e Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vendin tonë. Ka patur një takim atje kryedemokrati Lulzim Basha së bashku me ambasadoren Yuri Kim. Sigurisht çështjet e reformës zgjedhore, ndoshta edhe ajo pikë ku ndahen palët, siç është riformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe angazhimi i ambasadorëve për të bindur palët, ka qenë edhe në fokus të këtij takimi, i cili tashmë ka përfunduar, por që ka zgjatur rreth 60 minuta.
Do të flasim për situatën e koronavirusit në vendin tonë, e cila nuk ka kursyer as dy vëllezërit, regjisorët, artistët Edmond dhe Robert Budina janë konfirmuar pozitiv me COVID-19, ndërsa çfarë është më shqetësuese mbetet fakti se kontaktet e tyre gjatë këtyre ditëve kanë qenë të shpeshta me njerëzit, duke qenë në një tur që Alianca për Mbrojtjen e Teatrit ka ndërmarrë në disa rrethe të vendit për nënshkrimin e një peticioni në lidhje me rindërtimin e teatrit të ri. Këto janë turet për mbledhjen e firmave për rindërtimin e teatrit kombëtar nga dy artistët Edmond dhe Robert Budina, të cilat kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Mësohet se vëllezërit Budina nuk janë në gjendje të rëndë shëndetësore, vetëm Roberti ka shfaqur temperaturë. Pak ditë më parë, ky fundit ka marrë pjesë dhe në protestën e maturantëve përballë Ministrisë së Arsimit në mbështetje të djalit të tij. Përfaqësuesit e Aleancës për teatrin kanë qenë në disa qytete gjatë javëve të fundit për mbledhjen e firmave për peticionin që kërkon ndërtimin e teatrit kombëtar aty ku ishte siç ishte. Autoritetet shëndetësore do të duhet të nisin një hetim të thellë epidemiologjik për kontaktet e dy vëllezërve, megjithëse do të jetë e vështirë pasi kanë lëvizur në qytete të ndryshme në tubime masive. Për infektimin e dy artistëve Budina ka reaguar kryeministri Rama, ku shpreh keqardhjen e tij dhe ju uron shërim të shpejtë. Më vjen sinqerisht keq që dy vëllezërit Budina kanë rezultuar pozitiv në testin për COVID-19. Uroj ta kalojnë sa më lehtë dhe të kenë shërim të shpejtë. Të gjithë duhet të bëjnë kujdes maksimal sepse virusi s'ka ikur dhe po përfiton nga neglizhenca e qytetarëve ndaj rregullave. Tubimet për mbledhjen e firmave kanë një javë që nuk janë zhvilluar më, por më herët kanë vijur në Durrës, Fier, Shkodër e qytete të tjera. Ndërkohë në lidhje me lajmin e infektimit të dy vëllezërve regjisor Edmond dhe Robert Budina ka reaguar po ashtu edhe Partia Demokratike, ndërsa e kanë cilësuar publikimin e këtij informacioni një turp që kryeministri Rama ka bërë me këtë lajm. Partia Demokratike gjithashtu i bën thirrje SPAK-ut të nisë hetimet për faktin se spitalet janë kthyer në përhapjen e infeksionit të koronavirusit. Turp Ramën që shkel privatësinë dhe nxjerr të dhënat private dhe dy herë turp që në mes të pandemisë ekspozoi qytetarët ndaj COVID-19 vetëm për të vjedhur pronën e teatrit, thuhet në njoftim. Fatkeqësia e shqiptarëve është që spitalet janë kthyer në vatrat kryesore të përhapjes COVID-19 dhe për këtë SPAK duhet të nisë hetimet me Ramën dhe rameshat e tij, tha Ina Zhupa duke nënkuptuar kështu ministren e shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Shohim se çfarë ndodh me të prekurit në vendin tonë gjatë 24 orëve të fundit, ka shkuar në 50 numri i personave të infektuar, ndërsa kemi 4 vetë të cilët kanë ndruar jetë si pasojë e COVID-19. Është ndërhyrë ndërkohë për mbylljen e një qerdheje në Tiranë për atë numër 11, një edukatore aty ka rezultuar pozitive me koronavirus, ndërsa në Vlorë është mbyllur po ashtu kopshti numër 9 pasi guzhinieria e kopshtit ka rezultuar pozitive me COVID. 50 raste të reja me COVID-19 janë shënuar këtë të premte, ku është shëntuar dhe bilanci i jetëve të humbura. Një 69 vjeçar nga Kruja i shtruar të infektivin ndroi jetë duke çuar në 42 numrin e viktimave në total nga fillimi i pandemisë, teksa 4 humbën jetën me betejën vetëm në 24 orët e fundit, 3 dje dhe 1 sot. Shpërndarja gjeografike e rasteve të identifikuara pozitive në 24 orët e fundit është si më poshtë vijon: 17 raste në Tiranë, 6 në Krujë, 5 në Lezhë, nga 4 raste përkatësisht, Shkodër, Durrës dhe Fier, 3 në Korçë, 2 në Vlorë dhe Elbasan dhe nga 1 rast përkatësisht në Kurbin, Mirdit dhe Sarandë. Report Televizion mëson se pacienti nga Kruja që ndroi jetë infektivi ka qenë me profesion noter dhe u infektua në QSUT, ku shkoi për të kuruar nga leuqemia akute. Ky është personi i dytë nga rrethi i Krujës që ndron jetë nga koronavirusi. Para rreth një muaji ndroi jetë një shitës i cili kishte sëmundje bashkëqëruese. Ndërkohë që në 24 orët të fundit ka rritje të shtruarve në spitalin infektiv, aktualisht po marrin shërbim 64 pacient, 7 prej tyre në terapi intensive, ndërsa 1 i intubuar. Në vendin tonë janë aktualisht 682 persona aktiv me COVID, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë. Ministria e Shëndetësisë apeloi për kujdes të shtuar të qytetarëve, sidomos të atyre që janë pozitive, asimptomatik apo në pritje të tamponit, të cilët duhet të qëndrojnë në shtëpi pasi janë burim për përhapjen e infeksionit. Mes 50 rasteve ka rezultuar pozitive me koronavirus edukatorja e Qerdhes numër 11 në Laprak. Në datën 12 qershor, në momentin e paraqitjes në punë, edukatorja u konstatua me temperaturë, që nga ajo ditë nuk është lejuar në mjediset e punës dhe është karantinuar në banesën e saj. Pas raportimit të rastit është kryer dhe tamponi ku ka rezultuar pozitive. Pritet vendimi i Inspektoriatit Shtetëror Shëndetësor për masat që duhet marrë në Qerdhe.
Kopshti numër 9 në Vlorë është mbyllur pasi kuzhinierja ka rezultuar pozitive me COVID-19 dhe për këtë arsye është vendosur mbyllja për të paktën 14 ditë. E infektuara është bashkëshortja e një prej personave të rezultuar pozitiv një ditë më parë në këtë qytet. Një tjetër rast me Covid është konfirmuar në Belsh, ku bëhet fjalë për 24 vjeçarin me origjinë nga Belshi, por banues në Elbasan, që rezultoi infektuar. I riu ka qenë në Itali, ku mendohet se ka marrë virusin, ndërsa është vetë karantinuar në banesën e tij. Rasti I parë me koronavirus është shënuar në Sarandë dhe bëhet fjalë për një 23 vjeçar. I riu nga zona e Manastirit, pranë familjet ka shkuar me pneumoni në spitalin e Sarandës, ku ka rezultuar pozitiv me koronavirus. Ndërkohë pritet që 23 vjeçari të nisë drejt Tiranës. 5 janë rastet që janë regjistruar në Lezhë në 24 orët e fundit. 4 nga të prekurit janë familjarët e një pacienti të shtruar në QSUT. Dhe rasti I 5 është gruaja e policit të burgut të Shënkollit, që rezultoi dje pozitiv me Covid. Gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 4 raste me Covid në qytetin bregdetar të Durrësit. Sipas burimeve, 2 janë raste në Vatra të mëparshme në Sukth dhe 2 janë raste të reja në Durrës. Gjithashtu kanë bërritur përgjigjet e analizave të punojësve të bashkisë të grupit të dytë që u morën tamponët dhe të gjithë kanë rezultuar negativ. Sipas drejtoreshës, në spitalin e Durrësit vazhdon normalisht puna në të gjithë pavionët, pasi tamponët e personelit dolën negativ. Dhe nisur nga shifra shqetësuese të prekurve me koronavirus në vendin tonë, në faqen tonë zyrtare shqiptare.com është shtruar një pyetje për zhvillim dhe për të votuar, a duhet të bëhet me detyrim përdorimi I maskave në ambientet publike? Kemi këtë rezultat, 76.7% I kanë thënë po, 19.5% jo dhe 3.8% nuk e di. Po në kuadër të koronavirusit kemi një shtim të rasteve të infektuarve dhe të viktimave në Kosovë dhe pas Turqisë edhe ky shtet ka vendosur që ta bëjë me detyrim vendosjen e maskave në ambiente dhe në hapësirat publike, ndërsa nuk dihet nëse ata që nuk I binden këtij detyrimi do të kenë penalitete apo ndëshkime. Shtimi rasteve të reja me koronavirus në Kosovë ka bërë që autoritetet të vendosin që mbajtja e maskës të jetë e detyrueshme në ambientet publike. Instituti Kombëtar I Shëndetit ka deklaruar se situata e përgjithshme epidemiologjike po rëndohet, pavarësisht përpjekjeve për ta mbajtur atë nën kontroll, dhe se respektimi I masës për mjetet mbrojtëse është obligim për të gjithë. Sipas institutit, grumbullimet e njerëzve dhe kryesisht sjellja e të rinjve dhe njerëzve të moshuar të ndjeshëm dhe me sëmundje kronike po agravojnë situatën. Autoritetet janë shprehur se në kushtet kur nuk ka ende terapi të sigurt dhe vaksinë, e vetmja mundësi e parandalimit të Covid është respektimi I rekomandimeve të institucioneve shëndetësore. Para pak ditësh kryeministri Hoti, teksa e përshkroi gjendjen si tepër alarmante, paralajmëroi rikthimin e izolimit dhe bllokimit nëse qytetarët nuk respektojnë rekomandimet. Nuk bëhet ditur nëse detyrimi për maskat do të shoqërohet me masa për të pabindurit, edhe pse shkelja këtij rregulli nga kushdo do të konsiderohet rrezikimi I shëndetit dhe jetës së të tjerëve. Deri tani në Kosovë autoritetet kanë raportuar për 1916 raste infeksioni dhe 34 viktima që nga fillimi I pandemisë. Shkojmë në një blok informacione shkurt përgatitur nga gazetarët tanë. Në të gjithë botën, numri I përgjithshëm I rasteve të infeksionit nga koronavirusi është arritur në 8.5 milion, për një total viktimash prej 454.000. Shtetet e Bashkuara kanë tejkaluar 118.000 viktima dhe 2 milion infeksione të shkaktuara nga virusi, teksa vetëm në një ditë u raportuan më shumë se 28.000 raste të reja dhe mbi 670 viktima. Situata në Amerikën Latine gjithashtu mbetet dramatike, ku në 24 orët e fundit infeksionet e konfirmuara janë arritur në 1.87 milion. Kurse totali viktimave në gati 89.000. 10 shtetet e Shteteve të Bashkuara kanë arritur kulmin e infeksioneve të reja këtë javë dhe mund të bëhen epiqendra e re e pandemisë në botë. Kalifornia, Arizona dhe Florida janë 3 shtetet me rekordin e rasteve në ditën e fundit, teksa Teksasi renditet I 6 në numër rastesh, të cilat kanë tejkaluar 100.000. Alarmi I kuq është ngritur gjithashtu në zona të tjera të vendit. Emergjenca Covid vazhdon në Brazil, vendi I dytë në botë për numrin e të infektuarve, të cilët janë pak më shumë se 978.000, një rritje prej 22.000 në 24 orët e fundit. E vetmja dhënë pozitive është se numri I përditshëm I brazilianëve të infektuar dhe viktima ka mbetur I qëndrueshëm në ditët e fundit.
Shkencëtarët kinezë kanë deshifruar me shpejtësi gjenomin COVID-19 që shkaktoi shpërthimin e dytë të koronavirusit në Pekin me 183 raste të reja. Të dhënat e gjenomit janë komunikuar gjithashtu OBSH-s dhe shtypi kinez nënvizon se ato dëshmojnë origjinën europiane të këtij shpërthimi të ri epidemik të identifikuar në tregun e frutave, perimeve, mishit dhe veçanërisht të peshkut të xilfadi, i cili furnizon 90% të kryeqytetit kinez. Rrëfimi i autoriteteve ka tendencë të tregojë se epidemia është nën kontroll dhe se koronavirusi tani është vetëm i importuar, pra i eksportuar nga Europa dhe Perëndimi, të cilët kanë akuzuar Kinën se ishte ajo që e përhapi koronavirusin në botë. Shtetet e Bashkuara nuk kanë më nevojë për masa të forta izolimi për të mbajtur nën kontroll epideminë COVID-19. Kjo u deklarua nga eksperti kryesor i Shtëpisë së Bardhë Anthony Fauci. Ai tha se nuk mendon se duhet të kthehet izolimi dhe se duhet të rritet kontrolli në zona të ndryshme të vendit që kanë rritje të rasteve. Lën pas informacionet që lidhen me koronavirusin për të parë dhe zhvillimet politike në vend, presidenti Ilir Meta ju bëri thirrje palëve që t'i qëndrojnë në marrëveshjes për reformën zgjedhore që është edhe kusht për integrimin evropian. Sa i përket përplasjes mes palëve, Meta tha se qasja e kryeministrit Edi Rama në këtë proces i kujton Ramizalin e viteve 1990. Presidenti i kërkoi qeverisë të ketë kujdes edhe me rritjen e borxhit publik. Në konferencën e përjavshme, presidenti Ilir Meta i bëri thirrje palëve që t'i qëndrojnë marrëveshjes së reformës zgjedhore, pasi është një nga kushtet kryesore për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Shpresoj të ketë reflektim, të ketë përgjegjshmëri dhe të ecet sa më shpejt në këtë drejtim. Nuk dëshiroj të paragjykoj se çfarë do të bëjë njëra palë dhe çfarë do të bëjë tjetra. Unë uroj që palët t'i qëndrojnë në marrëveshjes që kanë nënshkruar, e cila padyshim që mund të lërë mjaft për dëshiruar në përmbajtjen e saj, por ne dim që jemi në një situatë kritike të një mosbesimi të thellë dhe të problemeve serioze të legitimitetit të institucioneve dhe në radhë parë të vetë të kuvendit të Shqipërisë. Më pas kreu i shtetit foli edhe për integrimin, ku tha se të hënën do të takoj krye negociatorin Zef Mazi. Duhet urgjentisht të përmbushen në mënyrë që vendi të ketë mundësi reale në një të ardhme të shpejtë të hedhë hap pozitiv përpara. Përndryshe, me metodologjinë e re të miratuar nga Bashkimi Evropian, pas insistimit të Francës, rrezikojmë që jo të mbetemi në vend, por të kthehemi pas në drejtim të procesit të integrimit evropian, gjë që do të ishte një dënim i pamerituar për të gjithë popullin shqiptar. Presidenti Ilir Meta ju përgjigj me ironi sot kryeministrit Edi Rama, i cili tha dje, referuar marrëveshjes për reformën zgjedhore, se nuk është një reformë e mirëfillt, por një përpjekje për të përfshirë opozitën në proces. Kur dëgjoj deklaratat tilla, nuk më mbetet gjë tjetër veçse të kem pak nostalgji për ish presidentin komunist Ramiz Alia, i cili i shtyu zgjedhjet në vitin 91 për t'i dhënë mundësi opozitës që të merrte pjesë në zgjedhje. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama i është përgjigjur akuzave të opozitës për plotësimin e 15 të kushteve për çështjen e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Rama shkruan me ironi në Twitter se nuk ka 15 kushte për uljen në tryezë me Bashkimin Evropian, sepse 7x7 nuk bëjmë 42 në asnjë vend të botës. Po mirë, kur pas ka 15 kushte për nisjen formale të negociatave për antarësim, për çfarë duhej kjo rezoluta e partive aleate të Partisë Demokratike në Parlamentin Evropian, që u votua pa konsensus, shkruan Rama. E pra nuk ka 15 kushte për uljen në tryezë me Bashkimin Evropian, sepse 7x7 bëjnë 42 në asnjë vend të botës. Dhe nëse pastaj kjo 15 duhet për politik, e prandaj bashkohen kushtet e fillimit me ato, shkruan Rama. Shohim të tjera zhvillime. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ditën e sotme është takuar me banorë të zonës Astirit, përfaqësues bizneseve atje i kanë thënë se po shkojnë drejt falimentimit për shkak të situatës së vështirë ekonomike. Kur të vijë në qeveri, ka thënë ndër të tjera Basha, do të bëjë që të rrisë fuqinë blerëse për çdo familje.
është rikthyer në zonën e Astirit këtë herë për të premtuar se do t'i shpëtojë nga problemet ekonomike. I shoqëruar edhe nga ish-deputeti Kleviz Balliu, një nga qendrëtarët e kauzës së Astirit, kryedemokrati Lulzim Basha dëgjoi ankesat e qytetarëve dhe sipërmarrësve të vegjël në këtë zonë të kryeqytetit. Se nuk ka lëvizje, nuk ka njerëz që të vinë. Nuk ka vetë jo s'ka. A punë tonë, si të shikoni, se ka të vështirë. Ka goxha kujtia plerës. Jemi afër Valentinit. Ma keq nuk ka ku më shku. Çdo gjë punojmë që ditën, nuk ja dalim dot. Me pagujt as shtetin, as qeran, as gjë, s'ja dalim. Për kryedemokratin zgjidhja është përmirësimi i ekonomisë familjare. Gjë e parë dhe kryesore është të rrisim fuqinë blerëse, se nëse njerëzit i kanë xhepat bosh, kjo pastaj shkatërron gjithë zinxhirin e ekonomisë. E ndjeni ju, bie punësimi, pastaj bie konsumi, bëhet rreth vicioz, në vend që të shkojë lart, shkon poshtë më poshtë. Dhe që njerëzit të kenë lekë në xhepat e tyre në këtë kohë pandemie, taksat duhet të kishin çuar për të ndihmuar njerëzit. Prej disa kohësh, Basha ka nisur një tur në të gjithë vendin për të prezantuar platformën ekonomike, e cila sipas kreut të opozitës do ta nxjerrë vendin nga kriza ekonomike. Ai ka premtuar se kur të vi në krye të qeverisë, do të aplikojë një taks të vetme për biznesin e vogël, 0.5% të xhiros vjetore. Nga një investigimi Report Televizion zbulohet se ushtarët politik të Sali Berishës si vendosën emrin e Bashkim Gazidedes ish kreu të shikut famkeq një rrugë në Kamës. Relacionin e bëri Rilindja Demokratike instrumenti mediatik i Berishës, duke i cilësuar Gazideden si një personalitet të shquar. Rruga u emërtua me procedurë të përshpejtuar 3 ditë pasi Gazidete u nda nga jeta në tetor të vitit 2008. Një rrugë në bathore të Kamsës mban emrin e Bashkim Gazidedes, ish kreu të shikut famkeq 1992-1997, i cili përfaqëson faqen më të errët të historisë së pluralizmit shqiptar. Bashkim Gazidede njihet ndryshe edhe si gëbëlsi dhe dora e terrorit të Sali Berishës gjatë viteve 92-97. Emri i tij lidhet me rrëmimet, torturat dhe zhdukjen e njerëzve, dhunimin e kundërshtarëve politik të Berishës, reprezaljet, shtypjen e protestave, përndjekjet, djegjen e gazetave kritike, sulmet fizike ndaj gazetarëve, planet për pushtimin e jugut të vendit, armatosjen dhe mobilizimin e militantëve të PD-s, fjalimet anti-amerikane në parlament, përgjimet e shumë të tjera. Megjithatë, emrin e Bashkim Gazidedes, i konsideruar nga PD si personalitet i shquar, e mban prej 12 vitesh një rrugë vetëm 9 kilometra nga qendra e Tiranës. Pas skandalit fshihet vetë Sali Berisha, i cili edhe në këtë rast ka përdorur disa besnik partie, si ish kryetarin e Bashkisë së Kamzës, Xhelal Mziu, dhe ish prefektin e Tiranës, Rushdi Keqi, të emëruar me dorën e tij. Në 27 tetor të 2008-s, siç vërtetohet nga ky projekt vendim, Xhelal Mziu, në atë kohë kryetari i Bashkisë së Kamzës, i propozon Këshillit Bashkiak për t'i vendosur një rrugë në bathore emrin e Bashkim Gazidedes. Një ditë më pas, më 28 tetor 2008, Këshilli Bashkiak i Kamzës ka miratuar propozimin e Mziut. Më pas, vendimi është miratuar nga prefekti i Tiranës, Rushdi Keqi. Ky i fundit është emëruar në këtë detyrë nga Sali Berisha sapo erdhi në pushtet, konkretisht me vendimin numër 621 datë 3/10/2005. Vendimi i Këshillit Bashkiak është miratuar vetëm 3 ditë pasi Bashkim Gazidede ndërroi jetë. Gazidede ka ndërruar jetë në 25 tetor 2008. Mziu ka propozuar që emri i Gazidedes t'i vendoset rrugës në bathore në 27 tetor 2008, ndërsa në datën 28 është miratuar vendimi, pra me një procedurë urgjente. Në dokumentacionin e siguruar nga Report Televizion, nuk figuron asnjë relacion me argumentet dhe vlerat që përfaqëson figura e Bashkim Gazidedes për të mbështetur vendimin për t'i vendosur emrin e tij rrugës, por nga verifikimet rezulton se relacionin e ka bërë Rilindja Demokratike, organi zyrtar i Partisë Demokratike, instrument mediatik i Sali Berishës. Në datën 25 tetor 2008, Gazeta e PD-s e përshkruan Gazidede në këtë mënyrë: një nga personalitetet e shquara të jetës politike shqiptare, një nga ata intelektual të shkëlqyer shqiptar, që u angazhuan që në orët dhe ditët e para në lëvizjen demokratike, me mençurinë e tij
për kushtimin e madh, ndershmërinë dhe guximin që e karakterizonin, mblodhi rreth vete specialistë të shquar nga fusha të ndryshme dhe organizoi shërbimin informativ kombëtar. Me këtë përshkrim, ushtarët politik të Berishës e kanë marrë mesazhin pasi janë vënë në lëvizje menjëherë. Në relacionin e RD-s thuhet më tej se nga viti 2005 deri në vitin 2008 ai punoi me përkushtim të madh në reformën e sistemit të regjistrimit të pasurive. Në fakt, pasi u kthye nga azili politik në Turqi, Gazidede u emërua nga Sali Berisha në vitin 2005, sapo erdhi në pushtet, nën drejtori i zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Në këtë formë, Berisha shpërbleu dhe bashkëpunëtorët e Bashkim Gazidedes, Arben Sevgjinin, Flamur Gjymyshkën, Arben Ibron dhe Visho Ajazilikën, të cilën e bëri drejtor të shish në vitin 2012. Vendosja e emrit të Bashkim Gazidedes rrugës në Kamës nuk është përpjekja e parë e Berishës për të rehabilituar figurën e ish ushtarit të tij në krye të shik. Në vitin 2012, Këshilli Bashkiak i Dibrës, i kontrolluar nga PD, i dha titullin qytetar nderi i shkreu të shish Bashkim Gazidede. Edhe në këtë rast, Gazidede është nderuar me motivacionin si intelektual dhe profesor i shquar, por ndryshe nga sa e përshkruan Berisha si personalitet të shquar, Bashkim Gazidede është gjithashtu simboli i shpërdorimit të shërbimeve sekrete për ndjekjen, përgjimin dhe dhunën mbi opozitën, i shndërrimit të shërbimit sekret në instrument terrori për të ruajtur pushtetin me të gjitha format njerëzore. Torturimi dhe zhdukja e biznesmenit shqiptaro-maqedonas Remzi Hoxha, si dhe fjalimi i Bashkim Gazidedes në parlament në 26 mars 1997, ku akuzonte Shtetet e Bashkuara të Amerikës për pushtimin e Shqipërisë, urdhri për të djegur redaksi gazetash e të tjerë, tregojnë mjaftueshëm se çfarë përfaqëson figura e Gazidedes. I shkreu i shik përfaqëson konceptin e menaxhimit të pushtetit përmes dhunës, vrasjeve, zhdukjeve dhe palishmërive, por Sali Berisha dhe një pjesë e madhe e Partisë Demokratike nuk janë distancuar kurrë nga ai, gjë që duket dhe nga lavdërimi që PD i ka rezervuar Bashkim Gazidedes dhe përpjekjet për të nderuar emrin e tij. Edhe pse Bashkia e Kamzës është çliruar nga mziu dhe shpura e tij që në mes të vitit 2019, çuditërisht, rruga në Kamës vijon të quhet Bashkim Gazidede. Ndalemi në disa këshilla marketingu për të rikthyer sërish së bashku me të gjitha zhvillimet e ditës në edicionin tonë qendror informativ. Në jetën tuaj të përditshme ju i doni të gjitha, por duhet të zgjidhni. Tani nuk ju duhet më. Always Platinum kombinon butësinë e krahëve të rinj të butësi mëndafshi me mbrojtjen tonë më të mirë. Always Platinum e re, më shumë rati, më shumë mbrojtje me krahët e rinj të butësi mëndafshi. Mbledhim frutat anë mban botës, aty ku përkujdesja është maksimale, ku tradita është e vjetër sa vetjeta. I përpunojmë me standardet dhe teknologjinë më të përparuar në monitorimin e Arstel Group Swiss, për t'ju ofruar një produkt të sigurt dhe të shijshëm. Gjithmonë i pranishëm në tryezat tona, me çdo shije e format. Tropikal. Nëse do ishte më e freskët, do ishte ende në pemë. Si është e mundur? Është e mahnitshme. Shampo numër 1 në botë kundër zboksit, tani me një çmim për lëkurën. Çmim për kujdesin e lëkurës me Head & Shoulders. Head & Shoulders volume re me vaj argani për flokë të hidratuar mrekullisht dhe pa zbokth. Head & Shoulders volume, shampo e parë me një çmim kozmopolitan për lëkurën. Më 30 qershor, fiket sinjali analog për Shkodrën, Lezhën, Elbasanin, Vlorën, Himarën dhe Sarandën. Për të ndjekur të gjitha kanalet kombëtare përgjithmonë falas dhe kanalet Ring, pajisuni me dekoderin Ring. Nxitoni dhe përfitoni nga oferta. Aparat toksor High Definition DVB-T2 plus Card Smart për 3.990 lek. 3 muaj abonim dhurat. UEFA Champions League e përfshirë. Vizitoni pikat e shitjes Tring ose klikoni në www.tring.al. Pantene 3 Minute Miracle i transformon flokët e dëmtuar në të fortë dhe plot shkëlqim. Wow! Pantene. Mr. Proper Ultra Power Spray, të lodhur nga përpjekjet për të pastruar papastërtitë rezistente në kuzhinë. Provoni sprayin Ultra Power të Mr. Propers. Është efektiv kundër yndyrës, papastërtive dhe largon njollat e forta, edhe ato në vask. Për një pastrim të shkëlqyer, provoni sprayin ton më të mirë universal kundër yndyrnave dhe papastërtive. Mr. Proper.
Jemi rikthyer në studio për të juar me zhvillimet e ditës të nderuar trashëgues. Ekskluzivisht Report Televizion ka zbardhur një draft të Ministrisë së Brendshme ku thuhet se policët që kanë qenë pjesë e strukturës së policisë së shtetit dikur mund ta mbajnë armën e zjarrit jo vetëm në brendësitë banesave të tyre, por edhe jashtë banesave. Kështu qeveria propozon një regjistër elektronik të armëve, po ashtu edhe një kontratë notariale për blerjen e armës për 5 vite me të drejtë rinovimi. E policisë të cilët kanë një armë me leje, do mund të mbajnë atë edhe jashtë banese në lëvizje. Report Televizion ka siguruar draftin e Ministrisë së Brendshme, e cila kërkon ta kthejë atë në ligj, duke i dhënë të drejtë ish policëve të mbajnë armë, duke krijuar regjistrin elektronik të armëve dhe duke futur risinë e kontratës notariale. Aktualisht armët për vetmbrojtje me leje mund të disponosh, ndërsa për herë të parë është futur kategoria ish policëve, të cilët mund t'i mbajnë ato edhe në lëvizje. Sipas draftit të siguruar nga Report Televizion, ish punonjësit e policisë së shtetit që me ligj kanë në pronësi private armë zjarri, u lejohet ta mbajnë armën në lëvizje. Report Televizion ka kontaktuar ish drejtuesin e policisë, Arben Hajdarmataj, i cili e vlerëson si pozitive këtë nismë, duke kërkuar kontroll për ata ish policë që do ta marrin armën dhe përballjen me krimin si një zonë të nxehtë. Punojës policie që del lirim për shkak të shkeljes ligjit, ai në asnjë lloj mënyre ose mënyrë kategorike nuk mund të marrë armë me vete. Por në rastin kur një punojës policie që ka dalë në pension, që ka një armë trofe, një punojës policie që për shkak shëndetësor ose për arsye të tjera është larguar vetë nga policia e shtetit, ai nuk ka arsye pse mos të marrë armën e brezit me vete. Qofse një punojës policie kryen detyrën me korrektësi brenda kornizave ligjore, unë mendoj që nuk ka as edhe një lloj, nuk ka arsye që të ketë frikë. Shqipëria është në këto momente është si thoshe një zonë nxehtë e cila mund të ketë në çdo moment edhe pavarësisht se ke kryer më shumë korrektësi punën, mund të kesh kërcënime nga kriminalë të ndryshëm. Shpesh ish punonjësit e policisë pasi lënë detyrën, kërcënohen nga bota e krimit, apo në rastin më të keq vriten, si në rastin më të fundit, atë të vrasjes së kryekomisarit Artan Cuku. Sipas draftit, këtë herë parashikohet që çdo armë e bler do duhet të jetë e pajisur me një kontratë shitblerje tek noteri, ku do të ketë modelin e armës, shitsin, pronarin e armës, numrin e serisë, fishekët jo më shumë se 50 të tillë dhe autorizim mbajtjeje jo më të gjatë se 5 vite. Ndryshimet ligjore për armët parashikojnë edhe krimin e regjistrit elektronik, i cili do të jetë i aksesueshëm nga policia në kohë reale në të gjithë vendin, si dhe do të shkëmbejë informacione në kohë reale me partnerët ndërkombëtar. Këto të dhëna sipas draftit do të ruhen me një afat 30 vjeçar, duke gjurmuar çdo armë e cila nëse nuk është bler, mbajtur dhe ruajtur sipas legjislacionit që pritet të miratohet, do të konsiderohet shkelje ligjore. Disa ditë më parë u regjistrua një atentat ndaj resortit e Eiffel në rrugën dytësore Vorë Tiranë, e ndërsa hetimet në lidhje me këtë ngjarje kanë çuar në zbulimin e një arsenali të armëve pikërisht në zonën e Ylshekut në kryeqytet. Bëhet fjalë për një armatim të rënd prej 20 armësh, po ashtu edhe një snajperi është vënë pra nga pronari i banesës ku është gjetur ky arsenal armësh, është shpallur në kërkim një tjetër, e ndërsa policia dyshon se armët mund të jenë përdorur në atentate të ndryshme, po ashtu edhe në vrasje me pagesë. Sulmi me armë në kompleksin e Eiffel 4 ditë më parë çon policinë në zbulimin e një baze armatimësh që solli arrestimin e një prej autorëve dhe shpalljen në kërkim të një tjetri. Në kuadër të një operacioni të koduar, Ylsheku, policia ka zbuluar në bazën e furnizimeve armë të vrasësve me pagesë të fshirura në një banesë në Katun të Ri, në pronësi të Gëzim Harokut. Pikërisht ky që shihni në foton e siguruar nga Report Televizion, që mori pjesë në sulmin ndaj kompleksit në orët e para të mëngjesit të 15 qershorit. Ndërkohë në kërkim u shpall Erigers Mihasi, i cili ka patur rolin e bashkëpunëtorit në sulmin me armë ndaj kompleksit Eiffel. Ai është një personazh i botës së krimit i liruar në muajin korrik 2019 nga prokuroria e Gjirokastrës për mungesë provash në ngjarjen e dhunimit dhe grabitjen e prindërve të Elton Çiços. Mihasi gjithashtu njihet si mik i ngushtë me Santiago Malcon, ish policin e vrarë në Porcelan më 27 gusht 2019, me të cilin dyshohet se kanë qenë autor të plagosjes me armë ndaj kushurimve Rivelino dhe Eugene Mumaiesi në Tiranë në 2018, ku nga sulmi mbeti i plagosur dhe shoku i tyre Ibrahim Durollari.
Emri i Mihasit lidhet ngushtë edhe me plagosjen e Rudolf Tomës në 2017, ky i fundit punoi si bashkisë së Kurbinit, ndërsa rezulton të jetë edhe shok i një tjetër eksponenti të njohur të botës së krimit, Ervis Martinaj. Në operacionin e finalizuar mëngjesin e kësaj të premte, uniformat blu arritën të sekuestrojnë në banesën e Harokut, një mitralos të lehtë, 7 kalashnikov, 3 pistoleta, 2 armë automatike MP7, një pushk me dylbi dhe një armë gjahu, 10 granata dore, 10 detonator, 10 kallëpe me tritol dhe fitil zjarr përcjellës, një sasi fishekësh, një automjet dhe 2 motor sportiv, sasia zbuluar gjithsej 15 armë. Tashmë armët e sekuestruara janë dërguar në laboratorin e policisë së shtetit ku po bëhen verifikime, pasi ka dyshime se janë përdorur për ngjarje të tjera kriminale të regjistruara në vendin tonë. Flasim për ngjarjen kriminale të regjistruar më 11 qershor në zonën e komunës së Parisit në kryeqytet, ku vra Hekuran Billa. I dyshuari kryesor për këtë ngjarje është Viktor Marku, vllai i Prel Markut, i ekzekutuar në vitin 2006 nga Hekuran Billa, ndërsa një ditë më parë është bërë arrestimi i nipit të Prel Markut, Sebastian Mali, por për më shumë detaje në lidhje me arrestimin e Viktor Markut në Maltëzi, ditën e sotme kemi në një komunikim të drejt për drejt në këtë momente me Merin Maçin, kolegun ton. Merin, përshëndes. Vetëm pak orë më parë, policia malazeze ka bërë të mundur arrestimin e autorit kryesor të dyshuar për ekzekutimin e Hekuran Billës, pikërisht Viktor Markut. Arrestimi i tij është bërë pas analizimit të kamerave të sigurisë nga ana e policisë, ku është identifikuar Viktor Marku, i cili mendohet dhe dyshohet të jetë autori kryesor, i cili ka qelluar breshërinë e plumbave duke i marrë jetën kështu 40 vjeçarit. Bëhet fjalë për një ekzekutim i cili vjen si pasojë e akmarrjes së vllait të tij, Prel Marku, të ekzekutuar nga 40 vjeçari Billa në vitin 2006 në Angli. Nga informacionet që na vijnë të paktën nga grupi hetimor, arrestimi i tij është bërë nga ana e policisë malazeze dhe ai ditën e nesërme pritet të dorëzohet autoriteteve shqiptare, pasi këto të fundit që prej ditës kur është regjistruar atentati më 11 qershor e kishin vënë atë në kërkim jo vetëm brenda kufive shqiptar, por edhe në kërkim ndërkombëtar. Ditën e nesërme i pritet të dorëzohet autoriteteve shqiptare dhe ku pritet të njihet në akuza të cilat autoritetet shqiptare kanë tashmë në duar të gjitha materialet dhe provat për ta identifikuar dhe për ta akuzuar atë si vrasësin e Hekuran Billës. Nga ana tjetër, Merin, jemi 8 ditë pas regjistrimit të asaj ngjarje ku është ekzekutuar Hekuran Billa dhe kemi edhe kalimin e Markut në Maltëzi. Si është bërë ky kalim? Ke një informacion? Të paktën informacionet që na vijnë, ai ka kaluar në malin e Zi në mënyrë ilegale dhe nga ndeg ai ka marrë informacion për t'u larguar sërish nga mali i Zi, ku ka tentuar të largohet me një identitet tjetër. Kjo gjë nuk është bërë e mundur dhe pak orë më pas ai është bërë i mundur edhe arrestimi i tij si pasojë e fletës së thirrjes që është bërë nga autoritetet shqiptare dhe ku është shpallur në kërkim Viktor Marku, i cili ka qenë i dyshuar i kryesor që në fillim të regjistrimit të kësaj ngjarje. Fillimisht policia shqiptare ka shkuar pas regjistrimit dhe ekzekutimit të Hekuran Billës në banesën e këtij të fundit për të marrë një deklaratë lidhur me ngjarjen, e më pas teksa ato nuk e kanë gjetur në banesë, kanë ngritur dyshimet se ky mund të kishte gisht në këtë atentat. Fillimisht është shpallur kërkim policor, po pas analizimit të pamjeve filmike është bërë i mundur identifikimi i tij dhe jo vetëm, por edhe i nipit të tij Sebastian Mali, i cili u arrestua ditën e djeshme nga ana e policisë, por që faktikisht në deklaratën e dhënë përpara grupit hetimor, pavarësisht se ai faktoi që ishte në vendin e ngjarjes në rolin e bashkuesit, ai ka mohuar të jetë i përfshirë në këtë ngjarje. Për më tepër do të ndjekim edhe kronikën më tej se çfarë ka thënë ai përpara hetuesve për akuzat të cilat ngarkojnë mbi 22 vjeçarin Sebastian Mali, i cili rezulton të jetë nipi i Prel Markut të vrarë në 2006 nga Hekuran Billa. Po, Merin, e ndjekim. Nuk kam lidhje me vrasjen. Në zonë kam qenë duke kaluar për qef. Është ky deklarimi i vetëm i dhënë nga Sebastian Mali, arrestuar një ditë më parë nga policia si bashkëpunëtor i vrasësve të Hekuran Billës. Report Televizion ka zbardhur deklarimin e dhënë nga 22 vjeçari përpara grupit hetimor, që rezulton të jetë edhe nipi Prel Marku të vrarë nga 40 vjeçari Billa në vitin 2006. Isha në zonën afër vendit të ngjarjes sepse shkoja shpesh për të bërë pazar në qendrën tregtare dhe shikoja një vajzë që edhe ajo vinte shpesh aty.
Pas arrestimit të malit, policia ka shoqëruar edhe disa persona me origjinë nga Shkodra që mendohet se janë përfshirë në atentatin për vrasjen e Billës. Report Televizion siguroi dhe pamjet filmike nga kamerat e sigurisë që tradhtuan Sebastian Malin. Në videon e siguruar, 22 vjeçari shfaqet teksa vëzhgonte lëvizjet e shënjestrës. Siç shihet në pamje, ai e priti Billën te kryqëzimi që do çon tek qendra tregtare në komunën e Parisit dhe në momentin që 40 vjeçari futet, i riu akuzohet se ka sinjalizuar atentatorët që 2 minuta më pas e ekzekutuan. Më pas Mali largohet për ta pritur atentatorët në pezë ku i largoi pas vrasjes. Gjithashtu, në video dallohet edhe momenti kur atentatorët largohen pas ekzekutimit me makinën tip Benz me portobagazh që u doq më pas në pezë, ku u gjend edhe arma e zjarrit e përdorur. Shkojmë në një blok informacione shkurt nga aktualiteti. Operacioni Forca e Ligjit u ka dërguar formularin për justifikimin e pasurisë të emrave të tjerë në Sarand, Vlorë dhe Elbasan. Klaudios Dervishi, Miftar Dervishi dhe Zamira Gjongeci akuzohen për vjedhjen e mbetur në tentativë në kuadër të grupit të strukturuar kriminal dhe prodhim dhe shitje narkotikëve e kryer në bashkëpunim. Shefi i qarkullimit të qarkut të Korçës, Ervin Dervishaj, është pezulluar nga detyra bashkë me 7 policë. Ata janë vënë nën hetim për abuzim me gjobat e makinave. Një aksident me pasojë plagosjen e një personi është regjistruar këtë të premte në autostradën Lushnjë-Rogozhin, në afërsi të fshatit Golem. I plagosuri është pasagjerin në automjetin që drejtohej nga një 30 vjeçar. Shkak i ngjarjes është bërë humbja e kontrollit të mjetit. 3 persona janë gjobitur dhe vënë në hetim në qytetin e Durrësit pasi kishin zaptuar një sipërfaqe toke pronë publike në plazh. Ata kishin ndërtuar një lokal të lëvizshëm pa leje, i cili më pas është shembur nga IKMT. Babe Bir, 14 vjeç, janë arrestuar në flagrancë për shitje kokaine në doza të vogla. Arrestimi u bë në lagjen numër 17 në Durrës, ndërsa u sekuestruan 10.5 gram lëndë narkotike kokainë, një peshore elektronike, 7 aparat celular, një automjet, një shumë parash dhe eurosh të përfituara nga shitja e narkotikës. Një ngjarje e rëndë dyshohet të ketë ndodhur në qytetin e Beratit, ku një 48 vjeçar është arrestuar për ngacmim seksual me një fëmijë 5 vjeçar. Kohët e fundit, po ndodhin shumë ngjarje që kanë lidhje me ngacmim apo dhunës seksuale ndaj të miturve. Një nga këto ishte edhe ngjarja në Tiranë, ku një 15 vjeçare u abuzua nga roja i shkollës. Ndërkohë që në Shqipëri është hapur debati për legalizimin e kanabisit, një shqiptaro-amerikan e mbjell atje dhe e tregton publikisht. Bëhet fjalë për aktorin Jim Belushi, i cili së fundmi ka hapur edhe një lokal në fermën e tij me kanabis të emërtuar shqip Angel Cafe. Aktori me origjinë shqiptare planifikon të zgjerojë punën e tij në Kaliforni dhe Nevada. Ai bashkëpunon me kompanitë mëdha kanabisi për të krijuar partneritete me kultivuesit, prodhuesit dhe shitësit me pakicë, e kështu për të bërë të mundur që marka Blues Brothers të bëhet kombëtare dhe ndërkombëtare. Më herët Jim Belushi është shprehur se kultivimin e bën për shkak të përfitimeve që ajo jep në mjeksi. Sot është hapur një garë ndërkombëtare për ndërtimin e tunelit të Llogaras, i cili është një investim i qeverisë shqiptare. Tuneli është 6 kilometra i gjatë, do të përshkohet me një shpejtësi nga 50 deri në 80 kilometra në orë dhe do të përshkohet nga 7 deri në 10 minuta. Është parashikuar të jetë me pagesë, por tarifa ende nuk është përcaktuar. E imagjinuar dhe e premtuar që pas rënies së komunizmit, tuneli i Llogaras nuk u bë asnjëherë realitet. Duket se nuk do të ketë të njëjtin fat me premtimin që është bërë edhe nga qeveria Rama. Dhe sot jemi pikërisht në fillim të kurorëzimit të procesit që do të çojë në mbajtjen e këtij zotim. Nga kjo e premte është shpallur gara ndërkombëtare për projektin inxhinierik të tunelit të Llogaras, që do të shkurtojë ndjeshëm të gjitha distancat. Për të përshkuar sot rrugën e Llogaras, duke nisur nga Dukati dhe deri në urën e Palasës, duan prafërsisht 55 minuta. Ndërkohë, sipas llogaritjeve tona, tuneli 6 kilometrash me një shpejtësi mesatare 50 deri në 80 kilometra orare limit, do ta bënte që ky tunel të përshkojë nga 7 deri në 10 minuta. Së bashku me ndërtimin e aeroportit të Vlorës, gara për të cilin do të nisë në shtator, por edhe aeroportin e Sarandës, synohet që të jepet mundësia zhvillimit turizmit në Rivierën e Jonit.
Edhe për turistët nga Kosova, pushimet në jug nuk do të jenë më të mundimshme. Të vish për pushime dhe duhet një ditë mbasi ke ardhur për të marrë veten dhe kthehesh nga pushimet dhe duket sikur ke dalë nga një ring boksi dhe duhet dhe një ditë tjetër për të marrë veten. Në 29 dhjetor, një garë e hapur ndërkombëtare do të zhvillohet për projektin më të mirë, që do të financohet nga buxheti i shtetit. Ky projekt, premtoi kryeministri Rama, nuk do të ngjajë as pak atyre që ka gjetur në tavolinën e qeverisë, të cilët sipas tij meritojnë të shndrohen në një album tregues se si nuk duhet të bëhen projektet. Dhe në atë album, në atë koleksion dokumentacionesh të paimagjinueshme, ka shembuj që do të meritonin medalje për festivale komedish. Një prej tyre është ura e projektit të rrugës Kukës-Qafploç, ku diferenca mes njërës anë dhe anës tjetër të rrugës që duhet të lidhë dy rrëpira ishte 17 metra. Ku kush vinte nga lartë, duhet të rrëshqiste për poshtë, dhe kush ishte për poshtë për të ngjitur lart do ta kishte të pamundur t'ia dilte deri në fund. Do të ishte sprova më e madhe për të vënë në dyshim të gjitha reklamat për Mercedesin, Audin, Volkswagenin, që ne i shohim, Citroenin, dhe mbase të vetmet makina që do t'ja dilin deri lart do të ishin gazi sovjetik dhe gazi kines. Kalimi në tunelin e Llogaras pas ndërtimit do të jetë me pagesë, ndërkohë burime nga Ministria e Infrastrukturës pohojnë se ende nuk është përcaktuar tarifa që do të paguajnë qytetarët. Drejtori i kadastrës Sartan Lame zbriti sot në Dhërmi dhe në Himar për të shpjeguar banorëve të Bregdetit procesin e ri të regjistrimit të pronave, ku thanë se për pak muaj ato do të regjistrohen. Duke e parë mosbesimin e banorëve, ai shpjegoi se zyra e re që do të hapet në Himar do të jetë si një kish për ta. Nga ana tjetër, ai shtoi se për 25 vite regjistruesit janë tallur me banorët e këtyre zonave. Për 25 vite, zyrat e kadastrës janë tallur me njerëzit, duke mos të regjistruar pronat e tyre. Kështu deklaroi kreu i kadastrës Sartan Lame teksa ndodhej në jug të vendit. Neve po heqim kusuret e 25 vjetëve tallje me këta njerëz. Për këtë arsye, pikërisht për këtë arsye, procesi i regjistrimit në jug nuk po bëhet nga kadastra e Vlorës, po bëhet nga ekipet tona të Tiranës. I pyetur konkretisht për kadastrën e Vlorës, ku janë ndëruar brenda vitit 7 drejtor, ai tha se do të ketë zhvillime të tjera. Për sa i përket në veçanti kadastrës Vlorës, besoj që së shpejti do të dëgjoni prapë lajme nga kadastra e Vlorës. Lame zhvilloi takim me banorët në Dhërmi dhe Himar, ku zotua se kadastra e drejtuar prej tij do të bëjë për 6 muaj atë që nuk është bërë për 3 dekada. Unë besoj që kemi ardhur ta bëjmë realisht kësaj radhe të regjistrohet toka dhe prona juaj. Kam ardhur me këtë mision i ngarkuar nga vetë kryeministri dhe e kam marrë si sfidë personale dhe pjesë të karrierës time. Lame u bëri thirrje banorëve të dorëzojnë dokumentat tek punonësit që kanë shkuar nga Tirana për të kryer regjistrimin e pronave në Bregdetin e Jugut. Procedura nuk është e thjeshtë dhe për këtë arsye diskutuam edhe me kryetarin që përveç njerëzve tanë të hapim edhe një zyrë ku kushdo të mund të sjellë ankesat e veta. Fillimisht do bëhet matjet në terren, saktësimi i matjes në terren, sepse pjesa më e madhe tani që është dhe sateliti NATO-s. Ta jep në tepsi, edhe neve mund ta nxjerrë sateliti që kemi mbledhur këtu. Puna është që asaj harte t'i vëri secili atë kufirin e vet. Vetëm pasi të lihet 2 muaj, ku secili do të vëri gishtin nga harta dhe do thojë që çfarë i pëlqen dhe çfarë nuk i pëlqen, do vazhdohet kjo faza tjetër. Banorët shprehen mosbesim ndaj këtij procesi të nisur nga qeveria dhe hodhën akuzën ndaj zyrtarëve vendor dhe gjyqtarëve. Si të bëhet trulli shtëpive të viteve 1950-60 që është zënë në tokën time, XY bashkëtarëve të mi. Do sqarohet kjo mohabet, kjo klazol. Lokat tona për cilat për ditë janë mbledhur e vitën. E dyta, më thatë gjykatën. Çdo bëjmë me ata gjykatës që kanë dhënë pasuri hajdutëve, kriminalëve, çdo bëjmë. Bashkia jep dokumentat të 16-20. Policia bashkiake nuk jep. Bashkia. Atëherë, toka, të lutem, po ta kthej me pyetje. Kur është ndar toka në Dhërmi? Në 91 deri kur? 94. Bravo. Ato janë dokumentat e lishme. Bravo. Për juve, kishe xhami në këto 3-4 muaj është kjo zyra këtu. Zyra jon, kish e xhami.
Në rregull, kështu që mos më nxirr kot këtu letra se unë çfarë të them për ato letra. Në këtë moment në ekranin tonë do të prezantojmë disa pamje që na vijnë nga qyteti Gramshit. Është një shqetësim i banorëve atje të cilët kanë kontaktuar me redaksin tonë të informacionit dhe sjellin pikërisht këtë video me këto pamje, ku duket edhe djegja e mbeturinave. Është një situatë e cila zgjat prej 3 ditësh. Kemi këtu në pamje edhe ndërhyrjen e forcave zjarfikëse për të bërë të mundur edhe shuarjen e flakëve. Gjithsesi, kemi në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment kreun e repartit të zjarfikëses së Gramshit, zotin Ilir Llapushi. Zoti Llapushi, përshëndesim. Përshëndetje. Na kanë ardhur disa pamje nga banorë të shqetësuar në lidhje me një ndotje ekologjike që i bëhet zonës së Gramshit, ndërkohë shohim edhe forca zjarfikëse të cilat po ndërhyjnë për shuarjen e flakëve. Kush i grumbullon këto mbetje, këto mbeturina urbane dhe pse keni ndërhyrë ju? Kjo është një pikë grumbullimi e qytetit. Aty grumbullohen plerat e qytetit. Por ka keqdashës që arrin të pun flakën her pas here dhe ne detyrohemi të shkojmë për ta shuar këtë gjë. Prej sa ditësh vijon kjo situatë? Situata zgjati 3 ditë. Dje kemi arritur ta fikim zjarrin. Me shumë vështirësi sepse që të fikësh plerat është shumë e vështirë, do t'i hapësh një nga një, sepse ato ndiqen vetveti nga brenda dhe detyroj djemtë janë detyruar t'i hapin një nga një në anë të disa krerëve, kazmave, duke i shuar me ujë. A keni informacion ju se kush janë personat të cilat i vënë zjarrin në këtyre mbeturinave? Policia e shtetit është në kërkim të këtyre personave. Unë më tej nuk di të them se është pjesë e kompetencës së policisë së shtetit për të gjetur këta. Sa larg është vetë grumbullimi i mbeturinave nga zona e qytetit atje ku banohet nga qytetarët? Nuk e kuptova. Sa larg është hapësira ku grumbullohen mbeturinat me zonën e qytetit ku banojnë qytetarët? Është 5 kilometra, po era e detyron që të vini të vi pra qytetit dhe të ndikojë tek qytetarët tymi që digjet. Zoti Llapushi, keni informacion që është në shkelje të ligjit gjithçka po ndodh atje me djegjen e mbeturinave në këtë hapësirë? Normal që është shkelje të ligjit. Këta keqdashës duhen ndëshkuar dhe siç e thash më sipër nga policia e shtetit policia e shtetit po bën kërkime për t'i kapur këta keqbërës. Mirë, unë falenderoj shumë për ndërhyrjen dhe që pranuat komunikonim së bashku dhe me teleshikuesit e Report Televizion pas shqetësimit të qytetarëve të Gramshit në fakt, pasi kemi marrë sinjalizimin e tyre me këto video të cilët na i kanë treguar dhe na i kanë dërguar në redaksin ton. Faleminderit zoti Llapushi. Ishim në këto komunikim të drejtë për drejtë të nderuar teleshikues me zotin Ilir Llapushi, kreun e repartit të zjarfikëses së Gramshit. Është bërë një ndërhyrje atje për shkak se disa persona i kanë vënë zjarrin mbeturinave, një situatë e cila zgjat prej 3 ditësh, por që sigurisht ka shqetësuar qytetarët pasi tymi dhe era e rënd janë përhapur në të gjithë qytetin. Shoqata e transportit publik nuk do të filloj punë ditën e hënë. Ata refuzojnë të ofrojnë këtë shërbim nëse nuk u plotësohen kërkesat. Protokollet e sigurisë janë të pazbatueshëm dhe faturinat nuk janë përcaktuar se si duhet të ruajnë distancimin social, e ndërsa janë këto disa nga shqetësimet e tyre. Edhe nëse të hënën fillon zyrtarisht transporti publik, shoqatat shprehen kundër nëse nuk plotësohen kërkesat e tyre, si heqja e TVSH-s, rimbursimi i vendeve bosh në urban, heqja e akcizës, si dhe rimbursimi në burimi personave që përfitojnë transport falas. Jo, institucionet mund të hapin, mund bëjnë çfarë duan, por pa marrë në diskutim këto 4 pikat tonat, për neve është e pamundur. Përpos këtyre kërkesave, problem mbetet edhe zbatimi i protokolleve shëndetësore gjatë transportit. Për të respektuar protokollin e sigurisë me 70% të kapacitetit brenda në urban, përfaqësues të urbaneve kanë vendosur edhe shiritat e sigurisë për mënyrën se si duhet të ulen pasagerët për të respektuar distancën 1 metër. Ajo që vlen të theksohet është se distanca në gjerësi mund të zbatohet, por në gjatësi është e pamundur. Siç mund edhe ta shikoni, një person nuk mund të ulet në këto 2 sendilje, por mund të ulet në sendiljet nga xhami. Ama sa i takon pjesës përballë, kjo distancë mungon, pasi nuk respektohet 1 metër nga kjo sendilje nëse dilen e përparme ose e anasjellta.
kemi bërë këtë me qëllim se ky është nga mbrapa zotërisë, edhe kjo nuk është e lejueshme, se ai mund të jetë piskit aty. Është pa mundur që këtu të hypen 70% e pasagerëve. Pasi duhet të qëndrojnë në mënyrë diagonale. Në mënyrë diagonale do të thotë që autobusi merr vetëm 50% të kapacitetit, ndërsa në transport qytetas lejohet vetëm 25% e kapacitetit duke respektuar protokollin. Në momentin që do të vihet në zbatim protokolli i shëndetësisë, këto dytësëndilje të mesit do të jenë të boshatisura, ndërsa në dy anët e tjera do të ketë pasagjer. Por edhe këtu kemi një ngërç. Çfarë do të ndodhë me fatorinat, të cilët do të kryen punën e tyre, dhe në momentin që ata do të lëshojnë biletën apo do të marrin edhe parat, nuk do të respektohet më distanca e përcaktuar në protokoll. Kjo është një gjë që duhet që prandaj kemi dërguar dhe rishikimin e protokollit, pasi nuk mund të zbatohet rregulli i protokollit. Edhe ata e dinë shumë mirë që nuk respektohet dot. Të vinë një herë vetë ta provojnë. Nga tavolina ne mund të shohim shumë letra. Ata këtë të premte kishin njoftuar edhe një protest, por që nuk u lejuan nga policia për të mos shkelur distancimin social. Ndërsa në Kukës, përfaqësues të shoqatave të transportit kanë protestuar pikërisht për këto kërkesa. Ministria e Kulturës dhe Qendra e Librit kanë çelur fondin për mbështetjen e përkthimit të veprave nga gjuha shqipe në gjuhë të huaj. Margariti shpreh se fondet e projekteve artistike që janë anuluar për shkak të pandemisë COVID-19 do të rishikohen dhe do të kenë në fokus librin. Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit ka çelur fondin për përkthime nga gjuha shqipe në gjuhë të huaj. Vetë Ministrja e Kulturës Elva Margariti teksa prezanton këtë fond që konsideron sfidë të rëndësishme për edukimin e brezave të rinj, shton se hapi i parë i Ministrisë drejt librit është hedhur, pasi projektit që ka gjetur në letër nga paraardhësit e saj i ka dhënë jetë duke bërë që libri të ketë një hapësirë të vetën. Dhe jo më kot zgjodhëm dhe një hapësirë në fakt për morëm së bashku këtë detyrë dhe këtë sfidë, sepse gjetëm një projekt të madh në fakt, por një projekt në letër. Tham dua të jem një hapësirë në qendër të Tiranës, të jetë një hapësirë dinamike, të jetë një hapësirë pse jo e lidhur ashtu siç e patë edhe pak më përpara edhe me kafeteritë. Më fillon të mendojmë kafeteritë leterare të vjetra të fillim shekullit dhe si do të ishin në këtë tjetër fillim shekulli dhe bëm tamam këtë qasje në rreth të kësaj hapësire që ne shpresoj që të jetë një hapësirë dinamike, pulsuese dhe sidomos me të rinj dhe me fëmijë. Drejtoresha e Qendrës së Librit dhe Leximit e konsideron një nevojë të domosdoshme që libri shqip të përkthehet edhe në gjuhë të tjera. Pikërisht për këtë neve shpallim sot të hapur fondin e përkthimit nga shqipja në gjuhë të huaj, një fond i cili ka në fokus pikërisht mbështetjen e shqipëruesve, le të themi shqipëruesve të shqipes në gjuhë të tjera dhe një lloj mbështetje simbolike ndaj të gjithë atyre botuesve të huaj që do të ndihmojnë librin apo autorin shqiptar që të promovohet në gjuhë të tjera. Margariti bën një tjetër premtim për librin, teksa dikton se do të ketë rishikime të aktiviteteve që nuk janë realizuar për shkak të COVID-19. Ne atë çfarë do bëjmë deri në fund të këtij vitit, në mbështetje edhe të qendrës, po garantojmë disa fonde të posaçme nga fondet e ministrisë për botime të reja në këtë vit, të cilat nuk ishin të parashikuara, por me të gjithë rishikimet, po themi, të aktiviteteve të cilat nuk kemi mundur të realizojmë për shkak të pandemisë, mendojmë që është e drejtë që ato t'i kanalizojmë gjithmonë më tepër drejt librit. Fondi i parashikuar për përkthimin e veprave nga gjuha shqipe në gjuhë të huaj është 10 milion lekë të vjetra. Në lajmet më kryesore në këtë edicion informative qua. Një ditë pasi kryeministri Rama tha se marrëveshja përzgjedhore në ShtVNFI e Peri larg grisjes, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i shkon në rezidencë ambasadores amerikane Yuri Kim. Report Televizion mëson ekskluzivisht se palët patën një takim rreth një orë. Vëllezërit artistet Monde Robert Budina rezultojnë pozitiv me COVID-19. Dy përfaqësuesit e Aleancës për teatrin që javët e fundit kanë shkuar në disa qytete për peticionin e teatrit kanë takuar mira njerëz në shumicën e aktiviteteve pa maska, reagon Rama, virusi po përfiton nga neglizhenca. 4 vdekje nga COVID në 24 orët e fundit, ndërkohë që shënohen 50 raste të reja, rritet numri të shtruarve tek infektivi, mbyllet kopshti në Vlorë, kuzhinierja u infektua nga bashkëshorti.
Pas Turqisë dhe Kosova vendos mbajtjen me detyrim të maskave në ambientet publike pas rritjes së numrit të infektuarve me COVID-19. E njëjta situatë alarmante edhe në Shqipëri, por ende asnjë vendim për maskat me detyrim. Report Televizion zbardh ekskluzivisht një draft të Ministrisë së Brendshme përmes të cilit ish punonjësit e policisë mund të pajisen me armë dhe mund t'i mbajnë ato edhe jashtë banesës. Policia zbulon në Yllshek një bazë me arsenal armësh për bandat kriminale. Armatime dyshohet se përdoren për vrasjet me pagesë. Pronari banesës autori sulmit me armë ndaj kompleksit e Eiffel në autostrad, Miki Ervis Martinajt dhe ish polici të vrarë Santiago Malko. Nga një investigimi Report Televizion zbulohet se ushtarët politik të Sali Berishës i vendosën emrin e Bashkim Gazetedes, ish kreu të shikut famkeq, një rrugë në Kamës. Relacionin e bëri Rilindja Demokratike, instrumenti mediatik i Berishës. Hapet gara ndërkombëtare për projektin e tunelit të Llogoras. Kryeministri Rama tha se këtë vepër do ta ndërtojë vetë shteti dhe rruga e re Orikun Palaz do të përshkohet në vetëm 10 minuta. Shoqata e transportit publik që nuk ulan sot të protestonte për shkak të masave anti-Covid lajmëroi se nuk do të rifillojë punën të hënën me argumentin se nuk janë plotësuar kërkesat e tyre ekonomike nga qeveria. Gjithçka që duhet për informimin tuaj e gjeni në shqiptaria.com. Në zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota sigurisht mund të lexoni intervista, analiza dhe opinione të ndryshme dhe jo vetëm, por edhe mund të votoni në sondazhin e ditës dhe të ndiqni rubrika të tjera shumë interesante. Ndërkohë që faqen tonë gjeni gjithashtu edhe në rrjetet sociale, por edhe në kanalin zyrtar YouTube. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Vijoni qëndroni në shoqërinë e programacionit të Report Televizion bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.